Pse po bëjnë gjithë një e më rrallë filma cilësorë? është shumë i keqë ligji që kanë bërë për filmin. Regjizorët janë bërë producentë, producentët janë bërë regjizorë dhe kanë mëndjen vetëm të fitojnë. Nuk ka producentë të vërtet që filmi ti të ecë. Të zjedjet janë shumë të dopta. Cili është aktori më i mirë me cilin ke luajtur? Ndryshim Gjepa edhe Robert Nërenika. Ndërsa aktori me cilin do doja shumë që të luaja, do ishte Suleman Pitarka dhe Agim Qeriaqi. Aktorja më e mirë? Ilka Mujo. Do ju rendis disa emre aktorë shqiptarë dhe ju do më thoni nga një batut për se cilin. Po. Reshat Arbana. Shumë e fisëm. Ndrek Luca. Personash karaktera shë jashtë zakonë shumë. Kadri Roshi. Një ri cili ka dhenë shumë teatrit atët shqiptarë. Kastriot Shaushi. Djali mirë shumë. Neritan Liqaj. Sa të thëmë. Erman Bamaqi. Kush qashkë? Aktor? Bekim Femiu. Personifikimi i të bukurës karakterit shqiptarë në filmat botërorë. Albano Bogdo. Aktor shumë i këndë shumë. Timo Floko. Profesori im. Drilon Hoxha. Bjali Mirë. Më mirë një aktor i mirë apo një aktor me lek? Një aktor me lek nuk i hynë as dreqit në punë. Një aktor i mirë është aji që da kesh partner dhe da kesh përbal.